Partia Demokratike ka kallëzuar në SPAK aferën korruptive me Ekopark, sipas demokratëve me urdhër të Edi Ramës u dhanë 19 milionë euro tender pagar, por asgjë nuk është ndërtuar. Në një konferencë për media, deputeti Oert Birikbashi deklaroi se 12.5 milionë euro kanë shkuar në xhepat e Edi Ramës. 12.5 milionë euro shkuan në xhepat e të gjithë atyre që arkitektuan këtë aferë korruptive. Edi Rama është kujdesur që në përmjet kësaj afere t'i mbulgojnë dhe kundërshtarve t'i politikë. Pakun, t'a hetoj këtë aferë, mos t'a lërë në syrtarë. Përfaqësuesit e Partisë Demokratike publikuan edhe skemën për mes të cilës u grabitën parat antari kryesisë në Bozdo, deklaroi se gjithë praktika u bë me procedurë të përshpejtuar, ku pas anullimit të tenderit të parë për shkak të tërmetit, u lidh kontrata me kompanitë Victoria Invest dhe Demare. Ndërkohë pas marrjes së projektit 19 milionë euro, nisë edhe zhdukja 12.5 milionë eurove me nënshkrimin e kontratës me kompaninë e Denis Hymerit, Artcom SHPK, shoferit të Mirel Mërtirit, që mori për sipër punimet me vlerë 6.5 milion euro. Lidh një kontrat nën kontraktimi me kompanin Artcom SHPK në pronësit të Denis Hymerit për të kryer praktikisht të gjitha punimet e ekoparkut. Kishtë marrë kontratën me 19 milion dolar dhe nën kontrakton me 6.5 milion dolar. 12.5 milion dolar të avulluara vetëm me këtë transakcion të thjesht. Kush është Denis Hymeri? Denis Hymeri i punësuar si shofer në inceneratorin e Tiranës dhe në atë kohë i luante rolin e shoferit personal të Mirel Mërtirit. Nga ana tjetër, Ivikaso denoncoi se si bosët e inceneratorëve kishin përfunduar projektin, kur ende ai nuk ishte shpallur nga kryeministri. Kjo, sipas Kasës, dëshmon lidhjet e Ramës me aferën. Ose Klodian Zoto kishte akses të pakufizuar të politikat, vendimet, aksionet e qeverisë, sa që mund të parashikonte se çfarë do të ndodhte në të ardhmen, ose është vetë kryeministri Edi Rama i cili e ka thirrur Klodian Zotën, e ka ngarkuar privatisht që të kryej gjithë punët paraprake dhe më pas të shpallte qoftë dhe vetëm për formalitet një procedurë e cila gjithashtu është ngarkuar me shumë problematika ligjore. Përfaqësuesi ligjor i Partisë Demokratike Franci Nuri bëri publike emrat e personave të paditur në SPAK nga Edi Rama tek pronarët e kompanive të përfshirë, si dhe veprat penale që rëndojnë mbi to. Fillojnë me kryeministrin e Shqipërisë zotin Edi Rama, zonjën Anila Denaj në cilësinë e ish ministrit financave në atë kohë, që është zoti Klodian Zoto, në shtetasi Denis Hymeri, pronar në letra i Artcom SHPK, Victoria Invest dhe kompania tjetër Demare, shejen e të ardhurave, ushtrimi ndikimit palish, 4 vepra penale të korrupsionit, pastrimi i produkteve të veprës penale, shkeljen e barazisë për pjesëmarrëse në tendera, shpërdorimi detyrës eventualisht,